Një vend i preferuar për shqiptarët që jetojnë në Zürich dhe rrethin është restoranti Alhambra në lagjen e Fertikon. Mirëpëshies e specialiteteve të këtij restoranti, që është pronë e Efraim Elezit me priorit nga Kosova, nuk i rezistojnë dot as qytetarët tjerë të Zürichut dhe rrethinës. Specialitetet unikate, por edhe stafi i jashtëzakonshëm e bën këtë restorant vend të preferuar për dreka dhe darka familjare për të gjithë banorët e Zürichut me preardhje nga Ballkani, sikur ditëve të punës, po ashtu edhe gjatë vikendeve. Mirpo nami i specialiteteve që përgatiten këtu ka arritur edhe te zviceranët, që po ashtu preferojnë specialitetet e shijshme në Alhambra.